Dhe pse jemi futur në vitin e 5 nga fatkesia natyrore e 26 nëndorit 2019. Shumë objekte arsimore në Durrës që u dëmtuan, ende nuk ja rikthyer në shërbim. Njëra prej tyre është dhe shkolla e mesme sportive Benardina Qeraxhia. Godina arsimore e kësaj shkolle ka nisur të rindërtohet nga e para, por punimet ende nuk kanë përfunduar. Kryetaria e bashkisë Durrësit Emiriana Sako është faqur së fundmi duke ndjekur nga afër punimet për rindërtimin e kësaj shkolle si dhe konviktit të saj. Sako është prehur pas inspektimit të punimeve se ato po vijojnë me ritme të mira dhe parashikohet që godina të kthehet në një model arsimi në Durrës, por pa dhënë asnjë afat për përdorimin e tyre. Durrësi ka një traditë në sporte dhe tashi duke vendosur kushtet optimale, siç e tha dhe inxhinieria këtu, është bërë një punë jashtëzakonshme, domethënë për vendosjen e standardeve, jo vetëm pjesa e klasave, procesit mësimor, por edhe tek konvikti. Pra gjithë këto standarde, dy palestra të mbyllura, terreni sportiv i hapur, do të jenë kushte shumë të mira për nxënësit, mësuesit, stafin pedagogjik. Konvikti do të shërbejë, pra jo vetëm këtë objekti, Jusençelës dhe Jan Kuzelit, në mënyrë që çesa kanë nxënës pra nga rrethet që do vinë këtu, të kenë mundësi ku të shkojnë. Rindërtimi këtyre dy godinave mundësohet nga financimi i Bashkimit Evropian nëpërmjet programit EU for Schools, zbatuar nga UNDP. Do të jetë në përfundim të punës stafi pedagogjik me 250 nxënës të shkollës dhe 150 nxënës që do të qëndrojnë në konvikt, do të jetë në godina të reja me kushte dhe standarde europiane.